Dashuria nuk ka moshë edhe ka, e kam provu ke veta, vetja ime. Që u dashurova në moshë të madhe dhe me një njeri atë po dashuri e sinqertë dhe dashuri e çmendur. No, Prandaj. Kur thon Kështu që moshë të madhe tani se kanë Mosha e madhe, mosha e madhe ishte 50 vjeç. Edhe ai ishte 58. 58. Bë moshatar, po. moshatar quhet. Eh, tamam, tamam. Eh. Jo, jo. Një brez. E kam fjalën po. Me mirë, po them për dashurinë, që jo. ishte një dashuri e çmendur ndërmjet të dyve. Po si e çmendur? Do të thënë se koncepti e çmendur, ndryshe kanë të rinjt, ndryshe e ke ti jo, jo. që je 50 ja. janë. Jo, jo, një lloj është. Për mendimin tim ja. Shiko, po t'i përkthesh një për një fjalët e maestro di violina, kështu ishte. Rrishim deri në orën 2 të natës në telefon, Aha. edhe deri në 4 të mëngjesit, pastaj dal nga dal dal nga dal deri sa u bashkuam bashkë. Po çfarë ju lidhi juve? Kurioz jam. Çfarë na lidhi? Ishim jemi njohur kështu në shoqëri.